është vullneti i qeverisë shqiptare që rruga Durrës Morin të përfundoi sa më shpejt. Kështu u shpreh krye parlamentari i Kosovës Kol Berisha pasi takimi me kryetarin e bashkisë së Durrësit Lefter Koka. Por po shoh ndryshime shumë të mëdha. Ka ndryshime shumë të mëdha pozitive që e joshin e qytetarin e Kosovës që të vijë në Durrës. Natyrisht se ka shumë edhe për të bërë, por Durrësi është i jonë përbashkët. Durrësi vijoi më tej Berisha është një qytet i rëndësishëm, qoftë si nyje transporti, qoftë edhe si qendër e rëndësishme turistike, me të cilën qytetarët e Kosovës ka vite që e njohin. Në krahasim me 4 vjet më parë, kur Berisha ka frekuentuar për herë të parë plazhin e Durrësit, ai ka vënë ndryshime të mëdha.